Përshëndetje të dashur miq. Sot në emisionin tim dhe tuaj në Aventurat Tona do t'i bëjmë disa prezantime të aktoreve të vogla, të cilat jetojnë jashtë shtetit ton, por që e duan aktrimin dhe për shkak të pandemisë dhe natyrisht për shkak se jetojnë larg, ato mbajnë kurse online në iStar te Teuta Krasniqi. Andaj t'i ndjekim fillimisht 3 videot e para, aty kemi Ylkën e cila flet 4 gjuhë të huaja dhe ka pasion këndimin, e ajo jeton në Itali. Pasta kemi Anelen e cila vazhdimisht e ndjek kursin e gjuhës shqipe, e ka pasion gjimnastikën dhe Lea e cila na vjen nga Luksemburgi, ajo i ka dëshirë të vallëzojë. Të ndjekim. Përshëndetje, jam Ilke Jashari, i kam 19 vjet, jam klasën e 5, jetoj në Itali, i flas katër gjuhë, shqip, italisht, gjermanisht dhe anglisht. Jam në shkollën e muzikës, piano dhe këndim. Kur bëna madhe, du mu bëni këngëtare. Mu më pëlqen aktrimi, sot do të prezentoj ushtrimi Drimi i kanaleve Shikim të këndshëm. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 665 paciente, dirisa numri i përgjithshëm i të shëruarve deri më sot është gjithsej 983 raste. Giriamo, diciamo no grazie, sbattiamo, giriamo, di nuovo la stessa cosa, tutto dall'inizio, no, 3, 4, 5, 6, 7, 8, stop. They say oh my god, I see you walking by, take your hands my dear and look me in my eyes, just like a monkey I've been dancing my whole life. Kurse numri i rasteve aktive është 13.666 raste pozitive. Janë nga Komuna Prishtina, janë 41 raste, në Ferrise 53 raste. Adesso abbracciamo qualcuno, sbattiamo per terra, sbattiamo a sinistra e a destra. Prendiamo, buttiamo giù, la stessa cosa dall'altra parte, tutto dall'inizio. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bravissimo, mi piace moltissimo come stai facendo. Și cu asta îndărua, că ishte e tëra pasante. Në të në mirë dhe miru pafshin. Përshëndetje të gjithve, unë quhem Anela Istogo dhe jam 10 vjeçar. Unë jetoj në valisë të Zvicrës dhe flas frëngjisht. Të shtuneve në mëngjes ndjek mësimin plotësues në gjuhën shqipe. Aktivitetet e mia janë vallëzimi klasik, gjimnastika dhe kurse i aktrimit me Teuta Krasniqi. Ushtrimi im është veprimet fizike, shpresoj të ju pëlqen dhe kënaqeni shumë! Thank you.
Përshëndetje, unë që e më Lea Kuqe, unë i kam 9 vjetë dhe unë jetoj në Luxemburg. Unë pëlqen më shku në shkollë gjuhë Shqipe, me bua aktimin me mësusën të uta, edhe me vizatu, ushtime im është lifte. Këna që një shumë! Lutëm kapë, mam. Hashtag bored, hashtag hungry, hashtag trapped in the lift, hashtag thirsty, hashtag help, Scott service. Edhe të ne kam të ngërë pak edhe kam po mamen. Elona, e cila jeton në Zvicër, e don shumë aktrimin. Ndërsa do t'i shofim edhe dy motrat, Anikën dhe Elinën, të cilat gjithashtu jetojnë në Zvicër dhe duan aktrimin, dhe çfarë loje do të bëjnë ato, t'i ndjekim në vazhdim. Përshëndetje, unë jam Elona Publica dhe i kam 10 vjet. Jetoj në Zvicër. Mua më pëlqen të shkoj në kursin e aktrimit të mësuesja ime Teuta Krasniqi. Ushtrimi im për sot është hyrjet me emocionet e ndryshme. Shikim të kançëm, kënaqeni. Thank you.
gazetiri e kom në anëbjet. Unë jam Ani gazetiri, kom të dvjet. Ne jemi motra dhe jetojmë në Zyqër. Ne dojna shumë aktrime. Ushtrimi që kemi zgjell është i përbashkët. Knaqeni shumë. Ciao. Sot kemi kalzuar një histori shumë të mirë. Kështu, jam kon Disneyland me familjen të. Veç kur na hi Disneyland, kur e kom po Minnie Mouse, Mickey Mouse, sa të më dhoja vesht i kam pas, shumë kam për të qyje, veç kom gajt, e më ka dhe mami, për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 p
thonë, hajt, hajt, shko. Edhe thani ku në gajt, ku në kish, vishkur i këmë për qash, fërët, i këmë thonë, a bënë me po me imë një foto, vish një. Ka thonë, po, po, bënë edhe një qenë. Edhe, thani, kura ku në po një shpi, e princisa, ku më thonë, mam, bab, a imë qëto? Ka thonë, mami edhe mabi, mami edhe babi, po hajtë, thonë, një më përna interesant. Veç kujna i një e kina po princesën që kam shumë qef edhe ka post një që postan si one edhe u shimë kësu e ku tho mam, mam, bab, mam, bitë kështë të lukë të ma bën me hije ka thonë po po bën ka bën njej veç kujna ku po shumë njerës të pritën rën edhe ku thonë hajtë prohim rën Kena prit 4 orë. A më kërë ku pa princesin ka thonë. A të në më e bani fatën ku thonë. Po, që shionë. Edhe kena po kështë foton. Ku thonë më bitë. A më kështë me majtë foton. Edhe ku majtë foton dur. E në fondë vishë kena hitë. Të shku të shpia. E vishë kështë në foton shtë. Vishë kështë shumë. Më shukur më apoj këtë gosh, hej, hej! Shukur shku po mërë, e? E kështë në shapet? Shukur të dhe, hej, hej! Tani, e posh Mickey Mouse-in, ah, hi Mickey House! Tani ka thonë, pa, pa, e që ka paja. Ka thonë, pëse, së përshkoj me familjen të ma për të shpe? Ka thonë, prit, thuj prit aty në, se këtu ma ty me të dhonë diqka. E ku thonë, okej, Shri syt, shri syt. Edhe ka thonë, qëli syt. Kërë ku qëllë, ka thonë, wow, e në deri qëmë. Edhe ajo dhe ratë u konë, që këtë që kam sashtë në kry, shtreth. Ishë unë i ditë në trampolin me familjen tem, edhe unë i më shku me motën tem edhe me dhojnë tem me lujt, të lujnat. Edhe më karë një gjallë, më ka shtyje, Dani, jëmë qumë kom, i këmë kallë dzumë më mi tem, ja këmë njësë me qajtë. Dani, i këmë të rëgue që a unë dodhë, edhe i këna lypë, edhe i këmë thonë, qërë, qërë, mamë qajtë, qërë, qërë, një është. Edhe i këna taku më më në vetë. E masani, i na bëshë shokë, edhe këna di vashkë. Tani kemi dy vajza që jetojnë në Itali, Aida, e cila i pëlqen të shkruaj dhe të valzoj, dhe Martina që din të valzoj, të këndoj dhe flet shumë bukur shqip. Hi, unë jam Aida Ferrar, jam 9 vjeqare. Jam lindur në Itali. Më pëlqen shumë të shkruaj, kërcej dhe vizatoj, përënderoj që bëhëm aktorës si kërëmësusja i me preferuar të uta krasnici. Ushtrimi im është reklama. Kënaqeni shumë. Shafjo këtë nga qohë. Poki? Tani, rrugët e mija janë të bruta dhe plotë skëllqen. Dhe kanë erët e mrekullushme. Shamponi e lindive perfekte për flokët tyja. Shëndetje, unë jam Artira Molici, këmë 10 vjetë, e jetë tuaj në Itali. Unë kam mom italiane dhe bobi shqiptar,
edhe unë e kom thënë shumë bukur shi. Unë e di me knua e me valzu, edhe më pëlqen shumë e bukur se natrimi me mësusja jeme preferuara, Teuta Krasniqi. Edhe ushtrimi që kam e posot është, ju jam emocionit të ndryshme, klaqëni! Dashur miq, kjo ishte e gjitha që përgatitëm për sot. Dua ta falenderoj kolegën timen Teuta, e cila ju mëson fëmijëve aktrimin edhe në Kosovë, por në diasporë. Dhe të gjithë fëmijët që morën pjesë në video. Andaj me një përshëndetje arrivederci bambini, ju përshëndes dhe shihemi në emisionin tonë të radhës.